Seanca e fundit parlamentare e këtij sezoni në Kosovë dështoi. Shkak për këtë u bë mungesa e kuorumit. Pjesa dërmuese deputetëve që munguan ishin nga mazhoranca. Kryeministri Albin Kurti në vend të seancës drekoi me rrethin e tij të ngushtë në vetvendosje, përfshirë kryetarin e kuvendit Glauk Konjufca dhe shefen e grupit parlamentar Mimoza Kusari Lila. Pikërisht kjo e fundit ishte shënjes të rekritikave dhe akuzave të opozitës lidhur me ato që po konsiderohet si afera Zdravo, me pretendimin se vetvendosje ka sabotuar qëllimisht seancën për të shmangur pyetjet lidhur me komunikimet e pushtetit me listën serbe. Si grup parlamentar i Partisë Demokratike, kështu siç po na shihni gjithë bashku, do të vazhdojmë dhe do të kemi angazhim të vazhdueshëm që vendin ta dërgojmë në zgjedhje. Vazhdimi tyre do të thotë vjedhje edhe më e madhe, do të thotë involvim dhe implikim edhe më i madh i Radojçiçit në vendimore në kuvendin e Kosovës. Do të shohim sa do të ketë brumë edhe brenda vetëvendosjes në vjeshtë që do dalë dhe të votojnë një mocion për në Shqipëri, sepse për ndryshë është e pamundur. Duhet në pas edhe njerëz nga brenda vetëvendosjes që ta votojnë vizimin e Shqipërisë. Mendoj që kjo ka dëshmëri do të jetë suhet. Shtator dhe pastaj përmes mocionit tashkaktë. Unë dyshoj që Albin Kurti do të dërhiqet. Personalisht dyshoj për shkak se është kaju pulqen, kusht është kaja pulqen, kusht njeti ju besheni edhe vetë. është kajën ka knoqen, në fuqi edhe në kushtet. Dhe ju pulqen, zyrja, kjeve, air condition, stopi, privilegje, pare, tëna. Deputeti lëvizjes vetëvendosje Armand Muja qëndroi për të mbrojtur punën e mazhorancës, duke theksuar se sesioni pranverori i kuvendit ishte i suksesshëm, pasi sipas tij janë miratuar rreth 50 projekt ligje. Ai akuzoi opozitën se nuk dëshiron të votojë për marrëveshjet ndërkombëtare. Mirësh, ky sesion është përshkruar edhe me incidente të dhunshme nga deputet nga Partia Demokratike e Kosovës. Ndërkohë, ndër të tjera, dy deputet të PDK-s larguan pengesat e vendosura ndaj gazetarëve në sallën e Parlamentit të Kosovës. Ndryshimet ishin bërë pas episodeve të dhunës të regjistruara gjatë seancës së 13 korrikut.